Do t'jap një përgjigje direkte për këtë që përbën për fat keq një tjetër thyrje të një kodi të mosbërjes politik me vdekjen. Për fat keq, Edi Rama, kryeministri i qeverisë akoma në detyrë, ka bërë politik me vdekjen duke fshehur shifrat reale të vdekjes. Ç'do të thënë kjo? Hap mas hap. Se i vdekuri nuk fshihet. Mbrapa jush ndodhet një dokument i cili tregon vdekjet e raportuara dhe vdekjet e vërtetuara në morg, informacion i ardhur drejt për drejt nga institucionet shëndetësore. Informacioni mbritur tek ne Basha vdekjet morg janë nga Covidi? Nga Covidi. Pra, kush e vërteton këtë? Edhe një herë. Kjo që keni prapa, po e pash pak a shumë. Ka ardhur një denoncim, i cili është verifikuar sot, siç u thash, dhe keni shifrën e vdekjeve të raportuara zyrtarisht deri në fund të tetorit dhe keni vdekjet e vërtetuara si vdekje nga Covidi në morgun e Tiranës. Këto janë vetëm... Pra ju po thoni ju po thoni që këto këtej janë të vërteta dhe këto janë zyrtaret? Po, unë po them që, jo vetëm kaq, po vdekjet e vërtetuara janë vetëm të pacientëve në spitalet Covid, jo atyre që kanë vdekur në shtëpi. Dhe për këtë, ne disponojmë edhe listën me emrat e viktimave ditë për ditë, unë kam këtu, natyrisht në respekt... Si listën me emrat e viktimave? Listën e të vdekur... Tani vetëm një sekundë, se kjo nuk është gjë e vogël. E para njerë ka një standard se si përcaktohet një viktime e Covidit, duhet jetë me tampon pozitiv dhe duhet këtë druar jetën në rrethanat e të qenit infektuar. Në kushte spitalore, ose shtëpiake mbas daljes nga spitali, nuk ka rëndësi, por duhet jetë infektuar me Covid. E para. E dyta, ka instati një rritje të vdekjeve që e ka raportuar shteti shqiptar, që tregon që, apo jo, dhe kemi diskutuar. Po prap nuk mund të thot askush që rritja e këtyre vdekjeve ka ardhur detyrimisht nga Covidi. Si e vërtetuar se ju si keni për tampon të vdekurve? Si e keni vërtetuar ju që këta janë vdekur nga Covidi? Po të shohshin statin, se e bëra emision të martë këtë çështje, ka një rritje me rreth 25% të vdekjeve në 6 mujor në Shqipëri. Është kështu apo jo? Por askush nuk mund të thot, mund ngresh hipotezën që këta mund të jenë nga Covidi ose një pjesë e madhe, po ti s'mund ta thuash janë nga Covidi. Se kjo është pasaj si shpirtrat e vdekur të Gogolit. Barove? Po. Do me thonë, kjo data 17? Jo, po, datët. Kjo është nëntori. Kjo është nëntori, totali nëntori. Nëntori janë raportuar 128, numri i vdekjeve të vërtetuara në morg me diagnozën Covid, si pas denoncimit të ardhur drejt për drejt. Si pas denoncimit dhe si pas morgut janë Covid? Denoncimet kanë tu dokumentet e morgut, po t'i afrosh, vetëm se këtu janë dhe emrat. Ma e ponse i mbuloj unë emrat. I mbuloj unë emrat. Ta premtoj që i mbuloj unë emrat. Këtu ke shtator dhe këtu ke tetorin, aty ke deri ngusht. Meri dhe këto dyja. Meri dhe këto dyja, Fevziu. Dhe kjo vërteton atë që thot zonja Medini, arsyeja është sepse qeveria ka bërë politik me vdekjen dhe nuk ka raportuar numrin real të vdekurve. Ky unë i fshen numrin. Ky është dokument zyrtar apo është listë që ka bërë PD-ja? Ai më vjen shumë keq. Ai është dokumenti i ardhur drejt për drejt nga morgu dhe nëse sot do të kishim një prokurori funksionale për veprën penale të fshehjes informacioneve, në këtë moment këtu duhet vinin prokurorët, t'i marrin ato dokumente dhe të shkojnë konfiskojnë dokumentet në morg dhe të nisin një hetim kush ka fshehur numrin e viktimave reale. Po këto janë letra pas një kokë, pas një vul, pas një identifikim zyrtar. Është shumë e thjeshtë të bësh jo. Jo, unë po bëj normale, po bëj atë që duhet bënte çdo gazetar. Jo të marri letër në dorë dhe të haj. Këto janë lista zyrtare të morgut të QSUT-s. Dhe unë po i bëj një thirrje prokurorisë nga kjo studio, në këtë moment. Çfarë konfirmon atë që është listë zyrtare e morgut? Ne po del po deklaron ai dhe po del përgjegjës vetë. Nuk po duhet vendosim sinqeritetin tuaj apo thjesht jo, ai është përgjegjësi ky sinqeritet. Për fat të keq, punë që normalisht do t'i bënte, do lejoj t'i bëjë media, shpesh media pengohet. Dhe media ka pas të pamundur të bëjë këtë. Dhe njerëzit që punojnë aty kanë qenë nën presion. Ka njerëz kurajos, të cilët e kanë parë që situata është jashtë kontrollit. Dhe një moment caktuar kanë sjell informacionin që tregon atë që dhe vetë ju pak a shumë e thatë, që qeveria ka bërë politik me vdekjen, ka fshehur numrin e viktimave. Dhe kjo tani është e vërtetuar nga një listë me emra dhe mbiemra të gjithë personave që kanë ndruar jetë për shkak të Covidit prej datës. Aty përcaktimi Covid është bërë nga morgu vetë? Prej datë, po. Dhe ka dhe informacione të tjera, cilat vjen keq se domethënë duhet vinë t'i thonë ekspertët,
Dhe trajtimi i viktimave është bërë siç trajtohen viktimat Covid. Ka solle prap prokurorin derç, mas emisionit, është bërë zakonshme kjo. Jo, s'kam, një pyetje kam, basha. Se kjo është kapsele vështirësi të madhe të bëj shaka me. Jo, nuk po bëj shaka, po kam gjë. Në qoftë sa do janë dokumenta zyrtare dhe prokuroria do të bëjë hetim. Jeni i gatshëm ju personalisht i parë se denoncimi po e bëni ju, të dilni dhe të dëshmoni para prokurorisë? Jo vetëm kaq, po i bëj thirrje prokurorisë të shkojë këtë moment në morg dhe të marrë evidencat e plota. Nuk ka nevojë fare të vi këtu, po të vi këtu mirë është. Të shkoj tani në morg dhe të marrë evidencat e plota që na kanë ardhur ne dhe të vërtetoj këtë që po them. Që është bërë politik me vdekjen, është fshehur numri i viktimave që kanë ndruar jetë për shkak të Covidit. Që ky është një fakt, ne kemi bërë edhe subjekt bisedash, sepse për fat keq kanë ndruar jetë njerëz që ne kemi njohur dhe nuk janë raportuar as atë ditë, as ditën tjetër. Jo, në një lëvizje mund të ketë, ne këtë e dim, ne po flasim tani për kjo bëhet fjalë për shifra të mëdha, që mund të ketë persona që i njohim, kanë ndruar jetë, mund mos ketë. Kjo konfirmohet drejt, sepse për çdo person që vdes në spital ka një akt vdekje ku shnohet dhe në morg çon ata që vdesin në spital dhe diagnoza nga e cila është qenë nga morgu tregon qartë emrin, mbiemrin, datë për datë të ndjerëve. A mund t'i marrë pak ato dokumentat? Që janë ndarë nga jeta për shkak të Covidit. E kjo është fakti. Tani mund të lëvizim për tek këtij fakti sepse kemi mbetur tek. Jo, por presë kjo është fakti i vogël. U shokuan fakt se thua tani të lëvizim për tek këtij fakti, nëse ti më nxjerr. Nuk mund të fol për pandeminë nëse nuk e sqarojmë këtë. Nëse ti më thua që janë 923 të vdekur në vend të tetor, pastaj shikoj nëntorin si e ke? Po nxjerr dhe nëntor, po nëse nëntori është 128 raportuar deri në datë 17 dhe 315. Ku kanë shku këta njerëz? Në morg. Në morg shkojnë vetëm kush vdes në spital, se nga shtëpia në morg. Po si është e morg? Kjo pak problematike. Kjo shumë e rëndë, jo për Covidi. O janë këta njerëz të cilët realisht kanë vdek prej gjërave tjera dhe janë në listë. Baton se këtu mos më fikso kamera. Tu thot Covid-19, pra Basha pretendon që është i morgut. Në qoftë se është i morgut, pastaj edhe që si janë raportuar. Po si janë raportuar në morg dhe si janë raportuar në media, si janë raportuar? Në media, raportimin e bëjnë autoritetet. Raportimi bëhet në faqen zyrtare të Komitetit për pandeminë. Për Ministrisë së Shëndetësisë, nuk ka rëndësi. Ata raportojnë numrin, raportojnë që ky është një lajm shokues. Emrat apo inicialet. Unë e kuptoj. Tani mund të lëvizim pak dhe themi pse po ndodh kjo. Nuk i ikim dot ti, se nuk është kaq kollaj ti thua e thashë dhe i ka. Që tha zonja Medini. A ka mundësi të kalojmë? Po jo, ajo që tha zonja Medini lidhet tani kjo e rrezon pyetjen e zonjës Medini, se nëse do të dalin 900, kjo duhet kjo do, shikoj, minimalisht kjo do një përgjigje nga autoritetet. Minimalisht që na ndjekin se ne nuk e vërtetojmë dot në studio. Nëse vërtetojmë dot në studio, duhet një përgjigje nga autoritetet. Besoj e ndjekin. Jo do në rrath parë një lëvizje të prokurorisë shqiptare për të marrë urgjentisht provat dhe morg. Sepse këto janë denoncime që vinë nga morgu. Të lutem, mundohuni të lidheni me ekspertë dhe komitetit, duam një përgjigje zyrtare brenda emisionit, se kjo pastaj është para punë.